Në fshatin Qerm të qytetit të Lushnjës është themeluar një vit më parë Shoqata Kulturore Qermenika 2017. Në takimin organizuar në Qerm në përvjetorin e parë të saj, ka marrë pjesë zëvendëskryeministri Jon Braçe. Në fjalën e hapjes, kreu i kësaj shoqate Beher Almeta, pasi falenderoi pjesëmarrësit këtë takim mbreslënës, solli në vëmendje në serverin tarish që ka organizuar shoqata si në Qerm dhe në vendin e gjenezës së komunitetit në Qermenik. Gjatë periudhës një vjeçare, shoqata jon ka kryer shumë aktivitete, po unë po veçoj disa për i tyre. 14 mars, festa e ditës verës për herë të parë në Qermenik, aty ku ka edhe originën. 15 gusht, rehabilitimi rrugës funarës Fushgur në bashkëpunim me bashkinë e Librazhit dhe organizuam një festë të dytë me pjesëmarrjen e qindra qermenikasve dhe të ftuar të tjerë. 10 nëntor në Librazht, me propozim të shoqatës Qermenika, Bashkia Librazht, Akademia e Studimeve Albanologjike, Muzeu Historik Kombëtar, në kuadrin e 550 vjetorit të vdekjes herojt ton kombëtar, organizuam një konferencë shkencore me temë Arianitet në Librazht. Më pas Almeta ftoi në podium zëvendëskryeministin Braçe, i cili foli për vlerat që sjell nga historia sot komuniteti i Qermenikës. Ku komuniteti i Qermenikës ka qenë i lidhur fort, jo vetëm me ditën e verës, po mbi të gjitha, me luftën për lirinë të popullit shqiptar në shekuj. Është një nga vlerat më të çmuara, ajo që gjithë Qermenikës kanë mundur të shënojnë në historinë e popullit shqiptar, në raport me luftën antifashiste nacional shqiptare, me kontributin e dhënë atë luftë, me dëshmorët e dhënë për Shqiprinë dhe për lirinë e Shqipërisë gjatë gjithë asaj periudhe. Dhe në qoftë se sot ka një motiv për cilën gjithë qermenikasit ndihen krenar, është pikërisht kontributi i tyre për lirinë e Shqipërisë dhe të shqiptarëve dhe në vite dhe veçanërisht në luftën e dytë botërore, në luftën antifashiste nacional shqiptare. Takimi u shoqërua me një program artistik me këngë dhe valle burimore të Qermenikës.